Jemi gati regjia. Dashur miq, mirëmbrëma, jemi pak me vonjes, po patjetër të kesh kandidatin e parë femër në studio nuk është kaq e lehtë sepse duhet të bëhet gati. Studio duhet të bëhet gati kandidatja. Për herë të parë në studio kemi dhe një ekspert të marketingu. Vanessa Koka, faleminderit Vanessa që jeni me ne sonte. Pra stafi i Crossfire i dashur kolegë është kapur të kompletohet dhe me sa duket nëse në fushatat e tjera na ka vajt për keq, jemi sulmuar nga të gjitha anët, më duket se në këtë fushat do të ndryshoj ka marrë me këmbë të mbar. Pra, emisioni sot me këmbë të mbar, një kandidate për deputete në studio. Pra, kandidatja e parë, ne bëm me thënë të vërtetën, me përpjekjet maksimale të sekretarit të Partisë Demokratike për Degën Sarand, zotin Bajrami, ne u përpoqim maksimalisht për të qenë fair, për të qenë të drejtë, u përpoqim që të kishim këtu kandidat nga partia që qeveris. Por, për shkak se Shkëmbi ishte në Vlorë dhe sonte darkon edhe gdhijet në Sarand, Shkëmbi. Jepi para. Një figurë e re, Jepi para. Një figurë e re nga kryeministri kur reprezentoi kandidatin për deputet zotin Gjergji Mërkuri, thot kur përplaset edhe Shkëmbi kur përplaset me Gjergjin bën mbrapa. Pra me sa duket kryeministri ka bërë mbrapa dhe sepse Gjergji nuk ka bërë mbrapa. Gjergji ka para, kandidoi për kryetar bashkie, edhe Shkëmbi bëri mbrapa, edhe tani zoti Mërkuri është në listë për deputet dhe ne urojmë patjetër suksese, siç urojmë të gjithë kandidatëve që janë kandidatë nga Saranda, nga rajoni që janë në listat për deputet. Sepse shpresojmë që me votën tuaj të dashur qytetar, ne do të kemi sa më shumë përfaqësues të Sarandës në kuvendin e ri të Shqipërisë. Mirë erdhët në studio zonja Matilda Qurku. Kandidate për koalicionin Aleanca për Shqipërinë Madhështore. Sepse ju gjeta dhe shumë faleminderit për ftesën, uroj të kem këmbën e mbar dhe mbas meje të vinë të gjithë kandidatët, dhe pse jo, ta mbyllim me një debat ndërmjet kandidatëve për Sarandën, për të folur për të ardhmen, për vizionin që secili prej nesh. Më duket se po të pëlqen strategjia e Lulit dhe Ramës. Jo, nuk di të këndoj, nuk e marr përsi për të këndoj. Të shkroj një dyshë interesante. Po, me dise, po nuk është në vizionin. Nuk është në vizionin. Unë edhe nuk kam për ta bërë. Për shembull, nuk do të pëlqejë që të kishe përballë, le të themi, kandidatin Merko, mos gabohem? Po, do ishte kënaqësi për një debat ndërmjet. Sepse ju jeni vetëm të kandidatë femra, le të themi, të qenësishme, që jeni në koalicionet e mëdha. Çdo nga kandidatët që jetë i gatshëm që të përballet me mua, kam përshtypjen edhe me kolegët. Apo mos vallëdon një përplasje piloriote. Edhe atë pse jo, në piloriotet asnjëri nga dy jam i bindur për zotin Mërkuri, për zotin Bido, për zotin Lajo, për zotin Dajko, për zonjën Merko dhe të gjithë me radhë se nuk dua të harroj ndonjë dhe të mërzitet. Pse jo? Siç e kam thënë në emisionin e kaluar, sepse radhën e parë ne kemi pasur në emision dy kryetar e degëve të Partisë Demokratike, zotin Ahmeti për Sarandën dhe zotin Hamiti për Dervimin. Dhe padyshim gjëra që më ka bërë më shumë përshtypje në këto zgjedhje, flasim gjithmonë në krahun e Partisë Demokratike, është që për herë të parë shikoj një punë serioze me ndihmën e partnerëve evropian dhe amerikan për një program që besoj duket smart. E di çdo thot smart, pra se ju jeni anglishforcë si dhe zoti Bajrami. Sepse gjithmonë kur kemi të huaj në studio, zoti Bajrami bën përkthyesje. Pra në di sektorët, ishte interesante. Por me qenë se kjo gjë e rëndësishme do hapësirë dhe unë duaj që të ketë sa më shumë ndjekës në kohën që do flisim për programin e Partisë Demokratike, të përkthyer në terrenin lokal, mund ta them nga numrat më mirë. Radhën e kaluar dy kryetarët ishin për rezultatin 6-6 në Vlorë. Edhe ju i qëndroni rezultatin 6-6, barazim në Vlorë midis dy forcave kundërshtare? Pa diskutim që ne synojmë barazimin dhe jam besim plot që do t'ja arrim. Por unë preferoj të jem pak më mirë e hidhur në fillim edhe të gëzoj në fund se sa të gëzoj para kohe. Unë them që ne shkojmë
5-7 momentalisht, por pa diskutim që në 12 maj do kemi barazimin spektakolar për Vlorë. Zoti Barani, sepse jam në siklet të madh. Unë që në smajt sot kam 2 të djathtë përballë dhe nuk e di se sa do ta ruaj balancën e peshores midis smajt dhe djathtë në emision. Kemi një kapele, është kapelja e emisionit, më vonë na duhet që të respektojmë statusin e asaj, për të qenë Kemi një formati do ta respektojmë, se kemi një format. Dhe sot jemi dhe ballë për ballë, është tamam crossfire. për të qenë ballë për ballë kemi qenë telefoneve, po mos e ram. Atë do të kushim në krah. Po ta marrim me shëndeta që na ndihmën. Po për të qenë fair me realitetin, ti nuk e qenë kërkesa jone e parë për në emision. Ne faktikisht ju afrojmë edhe zotit live, që ta kishim në emisionin e parë do të thënë ta. Fillojmë me zotin Lajo ose zotin Mërkuri. Që të dyna janë bërë pisht. Arsyeja është se sot janë të justifikuar. Edhe justifikimi është se sot na ka ardhur ose duhet jetë rrugës, ose do na vi dikur në një kohë të pacaktuar, domethënë. Brëmi ministrin në qytet. Ama me shi do. Jo në fakt. Me shi do. Po qarkova. Mua dua që ta ndajmë të gjithë bashkëqytetarët e mi, është një ditë kënaqësie e jashtëzakonshme. Unë kam kënaqësi kur më vjen kryeministri në qytet. Të them të drejtën, dhe këtë e them pa asnjë lloj ironie. Është një nga ditët më të mira të Sarandës kur vjen kryeministri në qytet. Dhe unë të them të drejtën, do ta doja shumë kryeministrin, unë e dua jashtëzakonisht shumë kryeministrin, ta kem në qytet. Po jepi në shtëpi. Kjo unë e dua që ta kem në shtëpi. Ato e qyteti prandaj e ka. Sot Saranda ndryshon nga ç'ishte dje. Dje po laheqin rrugët e Sarandës, rruga hyrëse. Po la. Kur ishte kjo ditor? Ka probleme pasatim, zoti Baran. Të laj rruga hyrëse Sarandës. No. Gjithë qelpsi rrëllëqit. Plerat, paltrat, gurët që ishin në anët e rrugës, në rrugët hyrëse, sot janë pastruar. Shkosh, a qenë dhe më mirë herë të tjera, se tani jemi kantierë ndërtimi dhe sa do të lajmë, do të jemi të parë. Po të më pyesin, demokrat janë, po unë kryeministrin e duan në Sarandë. Po do ri këtu në Sarandë, unë e bile se duan lagjen time. Që kur plas ajo haleja përpara shtëpisë time mu, no? Ta ndjeve ai këtë herë. Këtë herë të rëndafili, që janë të detyruar turistët e Sarandës ta ndjejnë. E dua këtu. E dua këtu gjatë beharit, kur qelbet Saranda nga rrethët tymit që i ngre çdo makinë që kalon në rrugë. Që ta ndjejë dhe ta shijoj atë lloj produkti fantastik që ne i ofrojmë turistave. Është e vërtet, njerëzit kur vinë në Sarandë nuk kanë nevojë fare të ulen në sheshe dhe të puthin. Dhe unë e këtij vendi. E thiti në hund. Ne kemi arritur që ta bëjmë aerosol. Është një arritje, për qytet turistik është arritje. Ka qytete në Afrikë që arrin këtë lloj gjëje, po janë të rralla ne, bro. Ne jemi një nga ata. Prandaj unë e dua mbaj mend kur ishte para 2 vjetësh na ka ardhur kryeministri dhe plerat e lagjes time nuk vinin më herë, ishte në mes të beharit. Ndinja lagja ime nuk vjen, se nuk kalon kryeministri. Më vjen Po çfarë se kemi bërë atë kënaqësi? Unë kam edhe një kënaqësi tjetër këtu në lagjen. Atë vit dhe lagja jote mos e ndi dhe unë kënaqësinë e pastrimit lagjes. Unë kam ca njerëz që faktikisht po bëhem ditë për ditë armik me ta. Kemi Trekëndçin e Kodrës. Trekëndçi i Kodrës është rregulluar. Edhe për të qenë realist, nuk është sipas planit që mua do më kishte pëlqyer dhe unë kam lobuar në Këshillin Bashkiak që ishte. Por është rregulluar, që do thafë? Është rregulluar. Dhe a është funksional? Akoma jo, unë besoj që gjatë verës ndoshta do të bëhet. Është realisht funksional. Kush do ulet aty te guret në mes të vapës në Sarandë në 40 gradë? Nuk jam duke shpresuar shumë. Unë shpresoj të vendosur ca hije, ca gjëra më, po nëse nuk i bëra ato gjëra, po qershia ndërtor janë plerat e gjithë lagjes janë vendosur në krah të Trekëndçit. Dhe unë jam duke u bërë armik dita ditës me ca nga njerëzit e lagjes, të cilët nuk arrin dot që ta konceptojnë këtë gjë që tani që u bëj bukur na kanë bërë plerat atje. Unë këtu do të kundërshtoj se nuk është e bukur. E bukur nuk është kjo. Pesh më vjen, por nuk është e bukur. As funksionale nuk është.
Kështu që është thjesht një investim për të marrë ca para për t'i futur në xhep e për të treguar që ne po bëjmë diçka për Sarandën. Iliri të uron fitore ty dhe Partisë Demokratike. Shumë faleminderit dhe t'jeti bindur që ne do t'ja harim fitores në 12 maj, po e lam Gjergjin jashtë më duket edhe po i bëjmë opozit njëri tjetrit. Jo, Gjergji ti pëlqen. Jo, unë në fakt po bëj punën e kolegut, regjia më fut në kuadrat të lutem. Po bëj punën e kolegut në fakt, sepse kolegu është përgjegjës për të ndjekur mediat sociale. Unë bëra share-in tim, ftojmë të gjithë ndjekësit të bëjnë share të këtij emisioni, por jo vetëm të këtij emisioni, të dashur miq. Kjo është një hapësirë për ju, për qytetarët, me qytetarët. Dhe sot është momenti mbase, për shkak se po futemi në një fushat zgjedhore, që ta theksojmë më fort këtë gjë. Pra, siç e thotë kolegu pak më parë, ne përpiqemi të jemi të drejtë, të zhvishemi nga çdo lloj bindje politike apo çdo lloj qëndrimi personal, në lidhje qoftë me qytetin, qoftë me qytetarët, qoftë me politikën, qoftë me zhvillimet. Për të qenë sa më realist. Kemi pranuar çdo lloj kritike, nëse ka kritika në drejtimin ton, për aq kohë sa kjo hapësirë i shërben qytetarëve, zhvillimit të këtij qyteti dhe pikërisht këto janë shqetësimet që sjell zoti Bajrami, i cili ka kontakt me njerëzit. Dhe jam i sigurt që të gjithë ne për shkak të aktiviteteve tona civike apo politike kemi me qytetarët, dhe kjo është një nga arsyet që ky emision vjen tani në sezon të tretë, sepse po të jetë për angazhimet tona personale, profesionale, intelektuale, nuk është se kemi kohë të mjaftueshme për të marrë me shumë gjëra. Zoti Bajrami në aktivitetin e tij, me fondacionin, por edhe me profesionin, unë po kështu në ato të mijat. Por, ne mendojmë se ky qytet ka pësuar një transformim rrënjësor, jo fort pozitiv, sepse ka qenë një transformim i cili, si të thuash, nuk ka qenë i kontrolluar nga politika strategjike zhvillimore, qoftë nga pushteti vendor, qoftë nga pushteti qendror. Unë në vërtetë jam kënaqur që më së fundi e shikoj dhe Sarandën pjesë të zhvillimeve, sepse me sa duket çfarë ishte për të shitur, çfarë ishte për të zhvilluar në ato forma me investitor strategjik, apo duke bërë qoka dhe lobingje jashtë dhe brenda vendit, më duket se i ka ardhur rada Sarandës dhe po merret fort me Sarandën. Prandaj dhe unë ju ftoj, meqense edhe për shkak se ju banoni në një zonë që është, le të themi, e skajshme, ose afër skajt verior, ose veri perëndimor të Sarandës, dhe dua që të jeni më konkrete, dhe pyetjet mia do të jenë shumë konkrete. Pra, nëse ju arrini që programin e mirë studiuar të Aleancës për Shqipërinë Madhështore ma përktheni në terenin lokal, unë do të jem shumë i lumtur si qytetar, por edhe si intelektual, që do t'i shërbejmë qytetarëve me këtë bisedë sot. Aq më tepër që në skajin veri perëndimor kemi të qenë, dhe besoj edhe juve është momenti që të uroni, sepse kemi pasur Pa diskutim që uroj gjithë bashkëtarët Bektashin që ta gëzojnë Sultan Novruzin dhe qofshin të lumtur në familjet e tyre me shëndet edhe mirësi. Kënaqësi që më bëre një pyetje për lagjen time periferike, e cila nëse ndodh që s'ka për të ndodhur, por ne po marrim anën më të keqe, nëse ndodh që kjo qeveri kriminale marrë mandatin e 4, ajo lagje nuk do ekzistojë. Një nga pikat e programit që unë do ta lokalizoja me Sarandën është që të gjitha koncesionet apo investitorët strategjik do zhduken. Dhe kjo do t'i bëj mirë Sarandës, sepse Saranda ende nuk është prekur nga investitorët strategjik, por janë firmosur. Janë firmosur dhe po i falen vendet më kyçe apo vendet që po merr frymë Saranda. Unë kam bazën e marinës poshtë shtëpisë, që jemi të gjithë koshient, e di gjithë qyteti, është dhënë privatit për të zhvilluar, po prishet ana e detit, po zhduken pllakat identiteti Sarandës. Si në çdo lagje tjetër, në çdo zonë të Sarandës nuk ka më Sarandë të vjetër, është zhdukur identiteti i qytetit. Ati vazhdon të punojë me intensitet, po çka se na edhe për shkak të shkeljeve ligjore që ka gjetur prokuroria e gjykata. Normalisht ai është i ndaluar si projekt nga gjykata, nga SFAK-u, që mos të vazhdojë, por aty po punohet për ditë. Aty nuk duan t'ia dinë fare se është një gjykat apo është një organ shtetëror që po mirret me atë punë, aty po punohet
Dhe mbas zgjedhjeve do filluajnë gërmimet për ndërtime. Të njëjtën gjë ndodh në pasqyra, e njëjta gjë do të ndodhi në Budrit, në manastir, tek pema e tatë, nuk e di nëse e keni parë pjesën e lagunës që do të bëhet edhe aty me ndërtesa. Të me thënë, Saranda nuk do ekzistojë më. Sot me investitori strategjik ne na nxjerrin nga shtëpia. Kërkoj ndjes për ndërhyrje. Shikon nga kamerat. E di pse? Sepse është e nevojshme të japim këtë gjë qytetarëve, votuesve. Unë e di që ne jemi në sezon zgjedhjesh dhe qeveria është afër qytetarëve në mënyrën më të mirë të mundshme, duke shpalosur propagandën e tyre përtej këngës, duke ndaluar çdo investim, duke bërë çdo gjë të mundshme të duket sikur nuk ekziston, sikur janë përralla të opozitës, por mos harroni çfarë ka ndodhur Sarandës në këto 4 vjet. Pa diskutim që në qoftë se ndodh fatkeqësia për çdo shqiptar, që këta të vazhdojnë të qeverisin, më vjen shumë keq, po ne dhe ajrin do na e vendosin me koncesione, do paguajmë lek për të thithur ajër në qytet. Ne nuk do shohim më det me sy, nuk do ketë më det. Pse vend për të bërë plazh nuk ka shanse të ketë më. Do paguajmë 50, po 200 euro shezllonit. E do jetë, më vjen shumë keq që e them se ne jemi qytet turistik dhe duhet ta kishim të lirë plazhin, siç është në çdo vend të botës. Kanë hoteleria, pjesën e vet, ka qytetari, pjesën e vet, dhe njeriu në bazë të buxhetit që ka zgjedh po të shkoj luksin, mesataren, të lirën apo frin. Por ne nuk do kemi asnjë nga këto Jo, se kemi që sot, nuk e kemi që sot, E po tani, uno cili është demokrati tani që do më thot mua, që pse do të qenë ta kesh kryeministrin në qytet. Por e dua kryeministrin në qytet. Kryeministri nëse do ishte ndonjë nga të gjithë që jetojnë këtu në qytet të Sarandës, po të lutem, pari më ndani gjithë ne çu jemi duke u trajtuar tani. Në këtë moment një racizëm i jashtëzakonshëm ndaj gjithë qytetarëve të Sarandës. Nëse do ishte një nga gjithë të radhës që jetojnë këtu në qytet, kur të zbritë fëmija e tij, po jo më çarska, po ne Romë jemi të tërë, ne po lëvizim këtu tani. Ne shkojmë në anë të shtetit. Fëmijët tanë që se shkojnë në anë të shtetit, ti rahin, ti përzën nga plazhi. Shiko, ne shumica e plazheve të Sarandës janë bërë me lek. Ndjes që të ndërpres, por ne duhet ta shikojmë dhe pjesën e privatit. Pse? Dua të futem dhe këtu dhe i mirë kuptoj dhe ata me një farë mënyre. Pse? Ai ka dhënë disa lek në dorë, ka paguar disa taksa, ka bërë një investim që ka arritur ta marrë shfrytëzimin e atij plazhi. Dhe detyrimisht i është quajtur pronë private, që ka bërë këto investime, duhet të paguaj taksat, detyrimet, tatimet, çdo gjë. Kështu që në momentin që qeveria më shumë i lind atij që ka hotelin e parë në anë të detit, i cili ndryshe nga të gjithë të tjerët që janë nga mbrapa atij, kanë ndërtuar pa leje hotelin. Gjithë të tjerët që janë nga mbrapa atij kanë ndërtuar me leje. Çfarë drejtë e madhe i lind atij që të menaxhoj plazhin? Unë me emër të gjithë të tjerë që janë nga mbrapa. Po këtë them unë, ai nuk e vet më të drejtën. Po, më fal, çështja. Drejtën për plazh kemi që të gjithë. Drejtën që të jetojmë në këtë qytet kemi që të gjithë. Dhe në fund të fundit, kur vjen verat, të drejtën për të freskuar kemi që të gjithë. Do të ndërpres do t'rregoj një histori personale nga dia për im për këtë çështjen e vijës së detit. Ai kishte një shtëpi në vit parë që quhej dikur në Sarandë, poshtë kishte pllakat, nuk ndërtoi, ishte deti, kënaqësi e madhe, kishte ikur jashtë shtetit dhe u kthye pas shumë vitesh në Sarandë. Kur u kthye, e gjeti shtëpinë e vet në vit të dytë të ndërtuar 5 kat, çfarë më burim. Kështu që nuk do ketë më plazh për Sarandë, nuk do ta shohim më plazhin. Sa ndaj qytetarët dhe surime për emisionin, kështu shkon dhe më mirë pozicionimi në tavolinë, thotë Sofi Ahmeti. Shpëtimi. Po. Faleminderit kryetar. E pashu, nuk u ndjeta që Çobani thotë edhe unë thotë dua kryeministrin, jo vetëm në qytet, por dua gjiton. e do gjiton zoti Çobani. Dua gjiton. Po. Edhe të gjithë e thamë atë. mua Inshallah i kemi lagje për ti do na patronë. që të rabi. Tani, shiko, për të qenë fair këtu, edhe ndaj kryeministrit, zoti Berisha nuk flitet në Sarandë.
Shumë bravo. Edhe Shumë bravo. kjo është një nga gjërat e mira që i vendosur në krahasim me Berishën, Rama këtu ka një avantazh. Domethënë që flen në qytet. Edhe mua Edhe në fshat, ai flet në fshat. Në fakt, Jo, flinë në fshatin tënd, po, e vërtetë është. në fshatin e Matildës. Edhe në fshatin e Matildës. Okej. Unë kam 2 fshatra që i them me krenari, Pilurin dhe Mursin. Nuk i ndaj kur, i dua shumë të 2 fshatra dhe pse, të jem realiste, me Mursi jam rritur. Në muzikë e shkuar, ti Kam shkuar në ke shkuar. Sikur të flasim pak për qytetin dhe pastaj për fshatrat. E di pse? Jo më kot të futa në analizë territoriale. Sepse personalisht jam i zhgënjur për aksionin politik dhe retorikën politik të opozitës në kaq vite. Sepse tash sot e kryeministër dhe qeveria dhe socialistët, jo socialistët, si e tham? Rindasit. Po. Kanë 12 vjet që qeverisin. Çështja është në këto 12 vjet, aksioni opozitar dhe retorika politike e Partisë Demokratike me përfaqësuesit e vet zyrtar, por dhe me kandidatët e herpashershëm, qoftë për zgjedhjet shtetërore, qoftë për zgjedhjet e përgjithshme. Mua më duket se nuk e ka bërë si duhet. Qytetari besoj e ka bërë duke e prekur. Kam dëgjuar shumë nga kandidatët që e prekën qytetin, thotë, e prekën qytetarin. Çështja është që nuk fitohet qytetari duke e prekur. Qytetari preket ose bëhet për vete, duke i folur për ato gjëra që i dhembin, ato gjëra që ai prek në mënyrë të përditshme, e para, dhe e dyta, që dhe këtu do bëjmë pjesë të emisionit sot, se do bëjmë me të tjerët, edhe duke bërë organizimin e dur elektoral kapilar. Do të korrigjoj pjesa e parë. Partia Demokratike, të paktën dega e Sarandës, ka bërë të gjitha aksionet politike, me hapësirat që ka qyteti Sarandës, me hapësirat që kanë mediat në qytetin e Sarandës, me hapësirat që të ofrojnë qytetarët, jo vetëm në qytetin e Sarandës, po kudo. Ka një frikë të jashtëzakonshme në të qytetarët për t'u përgjigjur protestave që ne i kemi bërë, denoncimeve. Ju po ta shikoni, her pas here denoncimet vinë dhe thonë të lutem anonim. Pse? Sepse është regjimo gjersh. Po mirë, pse Partia Demokratike me 5 të rinj, 5 gra, 5 burra, aty tek ish porti vjetër, te porti peshkimit. Përse nuk e ka bërë në të herpashershme, sa aty vazhdohet. Pra dhe sot thuhet punohet. Pse s'shkon? Atëherë të them se jam marrë vetë me këtë gjë, ti bën denoncimin në polici, policia vjen, ban proces. Po bëhet mediatike patën, bëhet patën mediatike. Tani, lutem se ti këtu jeton. Po nuk është bërë mjaftueshme. Çdo tani nuk këtu është skandali mbas skandalit, më këtu nuk të lë një skandal të mirë sa çosh deri në fund se ka skandali tjetër. Këtu nuk ka 24 orë pa një skandal të madh. Aq sa jemi bërë të themi, s'kemi para asgjë akoma dhe e ka thënë vërtet këtë për ti heq kapelen. Që kur mori mandatin, ta s'keni para asgjë akoma dhe ne vazhdojmë dhe miremi. Ti e kupton që sa herë plas një skandal, ai lëshon një budallëk dhe njerëzit mirë me budallëkun e ti harrojnë skandalin. Ose plas një arrestim të bujshëm dhe ti merresh me atë arrestimin e bujshëm dhe harron skandalin. Unë prandaj thash që qytetarët në 11 maj nuk duhet të harrojnë çka kanë kaluar. Unë këtë i bëj thirrje qytetarëve, zgjidhni opsionin më të mirë për ju dhe fëmijët tuaj. Nuk kemi më rini, po boshatisen shkolla, po ikin fëmijët. Po na rriten fëmijët tanë dhe po mendojnë ku do t'i çojmë. A ka shkolla, a ka investime, a ka jetë kulturore, a ka mundësi punësimi. Unë, kur kam mbaruar shkollën time të lartë, kam ardhur në Sarandë. Ndërsa sot asnjëri nuk pretendon të kthehet në Sarandë. Nuk e mendon fare, madje dhe shkollimin e mendojnë jashtë shtetit. Po kjo është vrasje për Sarandën. Nuk ke më fuqi punëtore, mirë shkollë, mirë, më falni, universitete. Po ti nuk ke më fuqi punëtore. Ti sot në Sarandë ke egyptian, ke nga Bangladeshi, ke filipineze, ke indiane. Nuk ke më fuqi punëtore. Edhe aty ke qenë miserë, po? Dhe realisht nuk po u themi më atyre mësoni ju shik, se do mësojmë ne gjuhën e tyre të përshtatemi ata të gjithë çka kanë biznese.
Sot, çdo biznes do falimentoj, jo se nuk ka turizmi, zë sektorin e turizmit, por sepse nuk ka punëtor. Ti ke peshkimin, Saranda e ka pikë shumë të fortë të ekonomisë peshkimit, nuk ka më peshkatar, nuk ka më kapitene, nuk ka më motorista, nuk ka më marangoz apo çdo lloj tjetër hidraulik, elektricist, kameraman që ju duhen juve këtu, nuk ka më profesione të lira, nuk ka më kamarier, se hajde në punët dytësore, ti vesh me datë të huaj. 35 vjet, pa motorista më pranier. 35 vjet që janë bosh. Ato 35 vjet duhet ishin mbushur me profesionista. Praktikisht. Shiko, ti ke shumë të drejtë në të gjitha këto gjërat që thua. Edhe megjithatë, do më duhet që të bëj një çik edhe pjesën tjetër. Qeveria thotë që është në mes të sukseseve të cilat kërkon që ti ripërsërisi, ti ri për të ri. Aktualisht, po thotë që do na që kjo punë e pasaportës e Europiane, po ne kemi pasaportat europiane. Stopatën, duke prerë shtylla një herë, më vonon, pastaj na dha rrotën. Çfarë tjetër na dha? Sa herë edhe po na jep pasaportën. Jo, nuk. Ne jemi gëzuar që ka shkronjë. Shikoj një postim të një zonje, gënjeshtat me bëhen mbase në fushatën më të dobët të PS-s ndonjëherë. Sipas zonjës, thotë ka shumë mundësi që në vitin 2030 që pretendojmë që të futemi në Bashkimin Evropian, Bashkimi Evropian do ketë në Shqipëri. Jo, Bashkimi Evropian ka shumë mundësi që të jetë ristrukturuar totalisht. Ashtu siç thotë, me zhvillimin që po shikojmë me Trumpin, që po vjen nga Amerika, ka shumë mundësi që dhe Kombet e Bashkuara të ristrukturohen krejt. Pra, në një farë mënyrë është gjithë bota po ndryshon, të gjitha balancat janë ndryshuar dhe ka shumë mundësi që sot kryeministri, qeveria po ofrojnë diçka që në fund do dalë diçka fiasko. Nëse duam apo se duam. Jo, një sekondë se ai ka dalë me sloganin Shqipëria drejt PS, pasaporta europiane, mos gaboj, kërkoj ndjes, po se thash sakt sloganin e tyre, por ka haruar një gjë. 80% e shqiptarëve janë aktualisht me pasaporta europiane. Nuk ka nevojë për pasaporta europiane, ne të tjerët kemi dashur të qëndrojmë këtu, të bëjmë Shqipërinë madhështore, të kthejmë njerëzit nga emigrimi. Prandaj nuk e duam atë. S'ka njëri, kush e do, ne jemi me liberalizimin e vizave ka bërë Partia Demokratike. Vlen pasaporta shqiptare, për çfarë duan pasaportën europiane? Kudo mund të shkojnë. Shiko, kemi një çike realist, nuk jam aty. Unë e doja pasaportën europiane. E doja të drejtën që të mundesha të shkoja në Evropë. Mua më është krijuar përshtypje se nga të gjithë në Shqipëri, qeveria dhe qeveritarët kanë qenë ata që se kanë dashur këtë. A nuk shkon ti në çdo vend të bësh me pasaportën shqiptare? Ora, u shkojmë po. Atëherë, punojmë. Ari duhet apo duhet të shkosh të punosh anti në Tiranë, në Shqipëri plan, rroga në Shqipëri. Nuk ja kuptove lojën me fjalën, ëh. Nuk ja kuptove, zoti Banani. Pra do të thotë që është qeveria që nuk ka dashur dhe nuk do. Ta bëj Shqipërinë si Europa. Pa diskutim ajo. Unë besoj që Po të për vetën, zoti Banani refuzoi pasaportën amerikane. Pa diskutime djetë, po thash, çdo qytetar që mund të mendoj se ka të drejtën të shkojë në Bashkimin Evropian për të punuar. Unë kishim shumë kollaj që ta merrnin pasaportën për ato vende. Po qëndrohej këtu për ta bërë Shqipërinë madhështore, për ta bërë Shqipërinë më të mirë, për të rritur fëmijët aty këtu. Po më fal, e kemi dashur që të bëjmë. E kemi dashur që të kthehemi këtu, që të bëjmë plazh tek ai plazhi aty, domethënë jetojmë në këtë qytet, të përfitonim nga të gjitha gjërat që jep ky qytet dhe të jepnim këtij qyteti. Sot, mbas kaq kohësh, shikojmë që kjo lloj dëshire është e vlerësuar në një farë. Nuk mundet dot që t'i hedhim faj edhe atyre që na kanë ikur. Në një farë mënyrë. Absolutisht jo. Ë? Absolutisht jo. Nuk është faj tyre që janë larguar, ata janë larguar për një jetesë më të mirë. Për mundësi më shumë. E gjejmë veten tonë inferior në vendimin që kemi marrë në një farë mënyrë, sepse shikojmë që ku është shërbimi shëndetësor falas. Me letrat e kryeministrit. Ë? Me letrat e kryeministrit. Është
ku ishte punësimi, vendet e punës, edhe Të rograt. zyrat e Partisë Socialiste. Edhe rograt në këtë që më vjen në një farë mënyrë të qaj hallin ti në listë për deputetët. Do të duhet që të bësh një luftë të madhe. Do të duhet që të kesh rinin në krah. Dhe megjithatë, ti je në kushtet që një pjesë e madhe asaj rinie që i quajnë veten demokratike, që duhet ishin mbështetësit e tu, realisht nuk e kanë idenë se çfarë do me thënë të kesh mundësinë të jesh në pushtet. Janë një pjesë e gjithë kësaj gjenerate, të cilët nuk kanë pasur asnjëherë shansin të punojnë në shtet, të provojnë veten e tyre. 13 vjet. Nuk e kanë pasur, kanë mbaruar universitetin, janë Po, të janë vetëm era prej tyre, kanë punuar në shtet vetëm 2 vite. Kështu që e di vetë se ç'do të thotë. Të kesh një diplom që nuk e përdor dot sepse nuk e ke CV-n e pasur. Dhe kur them nuk e ke CV-n e pasur, nuk e kam për CV-n e pasur në intelekt apo në përvojë pune, po e kam Po i me që është të modës, shteti ofron një... për të qenë vjetës, hajdut, matrapatë dhe çdo gjë e keqe që mund ta ketë. Shteti ofron kontakt me njerëz, të ofron edhe mësimëcëmje, të pafundme, domethënë ka një pjesë e madhe e gjeneratës të cilës ti i përket, po dhe ata që janë më të vegjël se ty, nuk e kanë pasur shansin që të provojnë. Bim falenderojmë dhe rastin fakt se më ktheve në një dhimbje që e kam kështu personale, po të shohësh gjithë brezi më është larguar. Nëse brezi juaj e ka një mik për të pirë një kafe dhe të kujtoj vitet e shkollës, po nuk e kam. Zoti Berami ka përgatitur të spijet. Është shumë qevje. Është po plakemi dhe të shohim Shqipërinë që duam. Do ta shihni. Në 12 maj do ta shihni Shqipërinë madhështore dhe siç e thua. Të ju a them me bindje të plot. Ka arritur thika 9 palc, jo në palc tek qytetarët dhe unë po e provoj për ditë. Edhe sot kam patur shumë takime me qytetarët që thonë o Zot, na jep forcë që të përballemi me këtë regjim dhe ta mundim. Është për të ardhur keq që rinia e këtij vendi po shkëlqen jashtë. Nuk ka sa të rinj ka nga Saranda, po flas për Sarandën, Delvinën, Konispolin, Finiqin, Himarën, që shkëlqen jashtë. Nuk ma zut në gojë këtë plejad. Keni kontakt të paktën nëpërmjet medjave sociale me brezin tuaj dhe me brezin më të ri. Mediat sociale, që duket sikur jemi me njëri tjetrin dhe pim kafe në shtëpinë time dhe këta tjerët në për Evropë, duke më treguar. Nuk ka merakun e kafes tonë, ka merakun e 11 maj, të lutem. Po, pa diskutim ja do të ta çoja aty. Po, e nisa në kuptimin e asaj të diskutimit. Mediat sociale TikTok po e nuk e. Si janë panse? E ndryshoj mendjen. Nuk unë mbyll si çdo gjë. Se po flisja për miqtë e mi të lutem. Dhe në diskutimet tona të her pas hershme që më tregoni se si fëmijët e tyre kishin shëndetësinë e mirë, kishin shkollimin shumë të mirë, kishin alternativa parqe lojrash dhe çdo gjë të mundshme, dhe vajza ime ishte shumë e kufizuar në këto gjëra. Sa po u hapën regjistrimet e diasporës, ishin shumë të lumtur që do më jepnin një dorë, dhe kur them do më jepnin një dorë, jo Matildë si Matildë, por qytetit të Sarandës për ta ndryshuar këtë gjë. Kemi rekonstruksionin e parë për përgjithësia. Edhe lodrat që ishin u prishën dhe u vun prap aty të prishura. Paktën ishte mirë ashtu si kishte 2 lisharse, kishte 2 lëkundse, shkonin fëmijët luajnë. Është e njëjta situatë me gjitha veprat publike. Është e njëjta situatë. E njëjta situatë nga hyrja e Sarandës deri te Teqeja. Po hapen rrugët në të njëjtën kohë, po hapen, po mbyllen, po rihapen, po rjedhin ujrat dhe nuk gjendet nga rjedhin. Do me thënë, këtu nuk po bëhet investim për Sarandën, apo për qytetarët, apo për turizmin. Këtu po bëhet investim si të vjedhin. Dhe unë them, mi pja propozoj kryeministrit, bëj sloganin si të vjedhin dhe 4 vitet e ardhshme, dhe të bien rehat dhe qytetarët se nuk gënjehen me qytetarët.
as me pasaport. Gjithsesi e tham që në momentin e parë kur morëm mandatin, tham që ne do vjetim, po jo si juve. E drejtë kjo se ne nuk kemi vjet. Ka patur zhvillim të jashtëzakonshëm Shqipëria në kohën e Partisë Demokratike, zona e Sarandës ka patur zhvillim shumë të madh. E po flisni, Kohën e ku do Partisë flisni? Ku do Demokratike. flisni? Prandaj edhe ja, Po flas. Aksela është sot fol. Po flas, po shiko, jemi ndihem aq komode me ju sa më duket sikur jemi në një kafe me mish dhe po çojmë hallet reale dhe muhabetin tema. Në qenë se atmosfera në studio është në nivelin e dur, ju lutem regjia një pauzë të shkurtër për reklama për të falënderuar sponsorët tanë dhe rikthehemi përsëri në studio. Imagjinoni një botë ku secili prej jush ka përkujdesjen mjekësore më të mirë. Jemi me ju që në hapat e parë. Ju qëndrojmë pranë me profesionalizëm dhe përkushtim. Aplikojmë idet dhe teknologjitë më të avancuara për t'ju ofruar një trajtim të saktë dhe të personalizuar, sepse secili prej jush është unik. Ky është premtimi ynë. Të kujdesemi për këtë brez dhe ata që do të vinë. Intermedica. Life needs care. Pra më duhet se jemi rikthyer, regjia jemi rikthyer. Të dashur ndjekës, rikthehemi në këtë pjesë të dytë pas një pauze të shkurtër për reklama. Do t'i falënderosh sponsorët apo t'i falënderoj vetë? Faleminderit Ramos Saranda, sponsor general Intermedica, qendër diagnostikuese mjekësore në Sarandë, Tiranë, Kosovë, Greqi dhe kudo. Supermarketet Alfa, Home Decor dhe Hotel Examil. Shpresoj që do të arritet numri i sponsorëve në vazhdim. Na dëshpësim.
Po të paktën të na arritë numrin e qeve, të na arritë numrin e qeve. Do thënë me specialistin herë të marketingut edhe të promocionit do rritet edhe shikueshmëria. E rëndësishme është që teknikisht jemi në rregull. Nuk e di regjia jemi mirë teknikisht. Okej. Shpresoj që zonja Qurku ndihet më mirë se në studion e parë. Ja, të jem shumë komode me sysh, madje do propozoja që të vija më shpesh. Atëherë, me këmbë të mbarë tham emisioni, por pse jo me këmbë të mbarë dhe për ju. Do të kishim shumë dëshirë që në Kuvendin e Ri të Shqipërisë të shikonim një zonjë nga Saranda. Dhe me siguri që do të kishim më shumë në emision. Unë jam besim plot që do ndodhi, po ajo është në dorë të qytetarëve të Sarandës, Konispolit, Finiqit edhe Delvinas. Edhe pse Kam bine se kemi pozicion të favorisua. Para një që je vetëm një kandidate nga Saranda në listë. edhe jo është diçka tjetër. Të bashku me Skënder Vuçi. Jo, Kandidate. kandidate Jo. nga Saranda. Do të theksuar diçka. Për qytetarët, në vendos kuadrat, regjia, për qytetarët, se patëm një koment duket nga zoti Zera. Po, Nuk kanë numra për kandidatët. Pra, suksese numri 11. zonja Qurku, Unë jam njëshi dhe pra ta ju do dal Genti e dikte punë, Genti është e ka. pra numra ka vetëm për partitë, vetëm për partitë. Ndërsa për kandidatët, Ka kjo e gjitha në kuadër të miqësisë që kemi se ne mes kandidatë shemi dhe miq. e megjithatë jeni më të avantazhuar ju këtë rast. Se unë kam qenë kandidat në vjet e kaluara, por ishin vetëm numra. Tani patë ju keni emër dhe mbiemër. Po, Kjo është gjë e mirë. atëherë në listën e votimit është me numra partitë politike dhe emrat e kandidatëve për deputet janë të gjithë renditur në rend alfabetik nga mbiemri. Kështu që ne nuk kemi numra, nuk specifikohemi me numra, specifikohet partia ose koalicioni dhe ne jemi njëshi se do jemi njëshi gjithmonë dhe unë jam membri Matilda Qurku. Megjithatë më vjen diçka në mendje. Në fakt ishim duke diskutuar për fëmijët dhe fakun e Sarandës. E qëndrona jem në radhë për mish, për ves, për shumësh. Ne nga fshati zakonisht nuk qëndronim në radhë. Jo nuk e kishit fakt. Nuk kam kaluar një nga verrat e mia, kam qenë 7 vjeç, shpeta kam kaluar atë verë, kam kaluar nga radhë. Mbajmën që kishte radhë për buk, kishte radhë për ves, kishte radhë për mish, për këtyra gjëra kishte radhë. Ke filluar të bësh nostalgjik. Jo, absolutisht nuk ishte për nostalgji, po mua më duket interesante që një nga vendet e pakta ku njeriu mund të rinë në radhë në Sarandë është kur është fëmijë tek parku i lodrave. Fatkeqësinë. Ka shumë e dhimbshme në fakt, Ha? dhe sidomos kur kanë Ne një moshë që jemi- nuk e kuptojnë që duhet të Ne jemi duke mësuar fëmijët e vegjël, domethënë Të një presin. vjeç e ca të rinë në radhë te parku i lodrave. Domethënë që të presin të vi radha që të tunden një çik. E megjithatë, mos u bëni kaq nostalgjik se po më kujton nostalgjik, Unë e kam jetuar atë. jo vetëm për emisionin, por në mënyrë të përditshme që e di për Qëndroj në kontakt me media sociale. Dhe jam pataksur, jam çuditur. Domethënë nga një llogari në Facebook. Pataksur është në rregull. Një llogari në Facebook, Shqipëria në vitet e socializmit, thot njëri lindas, udhëheqësi i lavdishëm shoku Enver Hoxha erdhi në këtë jetë që të ngelet i pavdekshëm. Imagjinoj viti 2025, e kupton, me gëlma kapitale, Enver Hoxha është mali i lartë, sa më shumë i largohesh aq më madhështor duket në horizont, thot lavdim në shekuj, dhe shikoj një video, nuk e di, është Kristajqi apo tjetër skulptor Mumtazi, nuk e di, duke bërë shokun Enver në atë shtatoren që pati fatin pak a shumë në këtë kohë që vajti aty ku vajti, edhe sot duhet edhe festuar se ishte dje 22 marsi. Po, Qeveria e parë demokratike. Demokratisë, po, fitoria e parë e Partisë Demokratike. Pa, unë do t'ua kujtoj, ne të majtët u kujtojmë ju të djatë. Jo, pra, nuk e solli diskutimi e thamë. Por kam përshtypjen se zotria që e ka thënë këtë duhet i ketë fëmijët këtu, duhet të ketë ndonjë shëndetësi të jashtëzakonshme. Shiko, ai në fakt ai këtu i ka fëmijët, po vetë s'është këtu, është mbrapa ka vdekur, ka vdekur.
Gjithsesi, Mitate, nuk është ajo çështja për fëmijët. Unë me që jam edhe edukator, jam në fushën e mësimdhënies, mendoj që problemi më i madh i fëmijëve tani është keq përdorimi i kohës. Edhe unë e kam vendosur që në fund me që se kemi një mama këtu kandidate me 2 fëmijë të mrekullueshëm, do ta mbyllim ndryshe, do ta lëm politikën, ato 5 minutat e fundit do ta lëm politikën dhe kam disa mesazhe për një tjetër po dhe për qytetarët. Pra, unë mendoj se fëmijët kanë më shumë nevojë për familje. Pa diskutim. Pra, sa më shumë kohë në familje, padyshim në shkolla të hajrit, të cilat nuk janë për fat të keq, edhe mundësira të ndryshme të dhëna me politika edhe skema ndihmëse të qeverive lokale ose qendrore, me qëllim që fëmijët tanë, të cilët fatmirësisht kanë dhënë prova që prosperojnë, kudo që shkojnë. Prosperojnë. Nuk e di çfarë ndikon në këtë gjë, nuk e di është edukimi që jepet, mundësia që jepet, mirë edukimi, aftësia e konkurrimit dhe fitimit të vlerave, jo në dorë apo fitimi i dikujt që ka mamin aty, babin këtu, xhaxhain aty. Kjo i bën që fëmijët që jetojnë jashtë Shqipërisë të shkëlqejnë. Ndërsa këtu ylli që shkëlqen ulet. Këtu të mësosh të jesh me 10 në kohën që kemi ardhur sot është sikur po bën krimin më të madh të jetës. Po të bullizojnë miqt, po të bullizojnë shokët. Sot të jesh gangster është gjëja më e mirë që mund të bësh në rini dhe kjo është shembulli më i keq që po i japim fëmijëve tanë dhe të rinjve sot. Ne po i japim shembullin në këtë keq qeverisje, në këtë moçar që e ka zënë Shqipërinë dhe më vjen shumë keq që pasuroj shumë kollaj me rrugën më të keqe të mundshme. Nuk ka vlera të jesh njeri me vlera, nuk hecën para po të ndjekësh karrierën shkallë në shkallë, dhe kjo i demotivon të rinjt. Kjo na demotivon dhe ne, ka shumë raste që të gjithë, unë jam e bindur që dhe ju e keni menduar të largoheni nga Shqipëria. Por kemi ndënjur këtu për atë shpresën apo atë shkëndijën që do ndodhi, do i qëndrojmë këtu për të bërë ndryshimin e Shqipërisë. Kjo është e gjitha, jo se ka diçka, prap shqiptar janë ata. Nuk ndryshojnë, ata e thonë me krenari sot, ka ikur dhe ajo koha që nuk e thoshin që janë shqiptar, sot e thonë me krenari që ne jemi shqiptar. Para se të shkojmë të shqiptarët që do të votojnë në datën 11 maj, për të sjellë ndryshimin që ju thoni, që programi juaj thotë, jam interesuar të di cili është ekipi juaj, pra megjithëse nuk kemi futur zyrtarisht në fushat. Cila është strategjia dhe taktikat e tua për fushatën? Jo vetëm si individ, sepse padyshim që dhe ju keni taktikat tuaja, por edhe si forcë politike, edhe si koalicion, si do ta ndërtoni menaxhimin elektoral? Kryesorja e fushatës tonë është takimi me qytetarët derë më derë, duke i dhënë dorën, duke i parë në sy, duke folë me ta. Dhe duke i ndjerë hallin qytetarit. Pjesa e listave të hapura që unë kam privilegjin të jem dhe them të madhe është privilegj shumë i madh, të jep mundësinë që ti mos të jesh falenderus ndaj askujt, por të jesh falenderus ndaj qytetarit që të dha mundësinë që ti të kesh një hap më lart dhe ti përgjigjesh atij qytetari që të ka besuar ti. Për mua e gjën më të shtrenjtë votën se nuk është momenti që ai të voton. Është pas atij momenti. Unë kam marrë përsipër dhe e falenderoj kryetarin Berisha, Këshillin Kombëtar, kryesin që ma dhanë. Do ta kemi në Sarand të shtunën tjetër? Së shpejti, nuk është vendosur ende një. Po pash një njoftim? Jo, është hapja zyrtare që ne mendojmë ta bëjmë si deg. Jo, pa prezencën e titullarëve. Jemi duke diskutuar, në fakt rrjedhja në rrjetet sociale ishte pak se vetëm ju lutem siguroni që mos ketë merak zoti Bajrami, siguroni që zoti Besha të flej në Sarand. Po bëja, sepse po flisja për një gjë shumë të rëndësishme që e kam vetë personalisht si Matil. Unë nuk e mora përsipër këtë detyrë kaq të vyer për mua dhe është vërtet obligim. Jo, se po ta kishe marrë, do ishe votën primare, po ju shmange primareve. Nuk ju shmanga primareve, do ta them për pak, më le ta mbaroj, këtë të lutem. Unë nuk jam këtu për pushtet personal të Matilës.
Shqyqysh Zoti mundësit për të punuar, për të jetuar apo për formimin tim personal, i kam në sektore të tjera. Politikën e kam pasion. Dhe nuk dua që të jem në politikë si një zë në parlament. Unë dua të jem në politikë si një zgjidhje për qytetarët e Sarandës. Që do të thotë, nëse unë fitoj mandatin dhe Partia Demokratike është në opozit, mua kjo nuk më vlen. Dhe e them me dorën në zemër. Nuk jam keq për Rogën, unë jam keq për Sarandën. Kishe një shansë mire mandatin. Po prandaj e humba atëra, sepse e dija që aty do isha thjesht një fasad. Edhe të gjitha mënyra si u bë ofertat që të vinin, unë nuk shitem dhe nuk bliem. Besoj se këtë e kanë të qartë qytetarët e Sarandës duke e njohur prejardhjen time, e njohur familjen time, backgroundin e tyre. Unë nuk jam këtu për Matildën si Matild, unë jam këtu për qytetarët, unë jam këtu për fëmijët, për mjekët, për mësuesat që dje kanë kaluar një stres të jashtëzakonshëm, nëse nuk ka qenë dje, kërkojnë dje si datë, po këto ditë kanë kaluar një stres të jashtëzakonshëm e provimit, e kualifikimit të tyre. Duan të bëjnë ankesa dhe nuk po punon një Albania që duhet të bëjnë ankesa, nuk kanë akses tek emaili. Emaili që u kanë dhënë dhe numri i telefonit nuk ekziston. Këto janë fatkeqësi, po unë nëse jam një deputete në opozit, kam vetëm zërin dhe ai zë në këtë qeverisje që është sot, në këtë regjim nuk dëgjohet. Kështu që nuk jam këtu për këtë gjë. Për t'ju rikthyer primareve. Unë na thash që politikën e kam pasion. Dhe pa diskutim që do të hyja primareve, se do ishin e vetmja rrugë për të aspiruar për kandidat për deputet. Primaret ishin një pjesë gjës. Pjesa tjetër ishte angazhimi politik, shkallët në politik, që unë i kam kaluar të gjitha këto, kam qenë sekretare dege, kam qenë antare kryesie, tashmë antare Këshillit Kombëtar, kam djegur një mandat në 2019, kështu që backgroundin politik e kam goxha të mirë. Por në primarën kisha dy mikesha. Kisha zonjën Shupën, kisha dhe zonjën Nikollov. Të dyja vlerat e jashtëzakonshme, por ina do më ndjej se nuk dua që të flas për deputeten, është deputete dhe vlerësimin e saj e bën një Shqipëri e tërë, duke nxjerrë deputeten e parë në qark vendi për më të angazhuar në parlament, por do flas për zonjën Nikollov që më erdhi shumë keq që nuk e pranoi për të qenë pjesë e listave të hapura, sepse unë ju garantoj që të dyja bashkë në listë do kishim për spektakël. Unë jam i sigurt. Besoj se nuk është shansi, unë jam mundësi që ju të... Dhe kjo ishte pyetja imi që nuk ma kuptuat edhe unë do këmëngull. Se zot edhe zonjën Zhupa që ne me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme nuk e kemi pasur live, e kemi pasur vizitore në studio për t'ja prezantuar studio, por nuk e kemi pasur live. Çfarë angazhimi do të ketë zonja Zhupa? Do të ketë një angazhim, le themi, më shumë kombëtar, apo do të jetë... Zonja Zhupa është drejtuese politike e rrethit të Sarandës, do të stacionohet këtu si çdo kandidat për deputet, dhe pse është në listat e hapura, ajo do të jetë në fushat ndjes, kërkoj ndjes, faleminderit që më korrigjove, në listat e mbyllura, ajo do të jetë një lloj si me kandidatët e listave të hapura. Do të jetë në teren duke takuar qytetar, grupet e interesit, pra në fushat 24/24. Shumë mirë. Pra, strukturimi elektoral do të thoni ka filluar të bëhet. Ne jemi në fushat, jemi me ekipe të ngritura, jemi me ekipe në teren, jemi duke punuar. Pra ju jeni me ekipe personale të ndërtuara si kandidat për deputet? Atëherë, shtabi kryesor është shtabi i degës, që do të thotë kryetari, sekretari, në kryetarët, kryesia e degës, sekretariatet, të cilët ngrihen në mënyrë periodike sa herë në javë? Nuk mund të them sa herë në javë, se ka raste që ne mund të mblidhemi edhe për ditë, mund të mblidhemi edhe 2 herë në ditë, varet nga dinamika e fushatës, varet nga zona që ne shkojmë, sepse mund mos të mblidhemi në seli, por mund të mblidhemi në një zonë që ka një problematik të caktuar, pra ne jemi në kontakt të përditshëm çdo orë të ditës me të gjitha strukturat tona, të cilat... Strukturat e FRPD-s i keni apo mos
janë strukturat e zonjës Zamira Sinaj, dekane në Universitetin e Vlorës, ish antare Partisë Demokratike, kështu apo a deroj ca kohë? Kështu është si vija e saj, po unë nuk marr përsi për Jo, po më çuditën numrin, ishin numra fiks 100 antar të FRPD-s, nuk ishte 99, 105, ishin 100 fiks. 100, po Si ajo, kënga, 100 Po kur i ke, më dëgjoj, kur i ke blerje imagjinare i rumbullakos, se janë blerje imagjinare, nuk janë blerje reale, janë njerëz të cilat nuk shkojnë për interes të qytetarëve, shkojnë për interes personal dhe mendojnë se duke shkuar mbas kryeministrit do të kem pushtet, por nuk e dinë që kryeministri të përdor dhe pastaj të hedh, se në momentin që ka hedh të vetët këta tanët pa diskutim që i lëshon në çdo sekond të mundshme, kështu që s'ma përsi për të flas për ta, madje për mua nuk ja vlen fare se japim një gjëje të Matilda, thot zoti Shabani, për te humorit thot zoti Zera, të trenë studio një vlerë në qytet dhe miq të mirë të familjes time, ju përshëndes qytetarët e rendit të Sarandës që të votojnë për ata që kanë dëshirë, mjafton të votojnë me zemër duke patur memorie. Ty dëgjohet Afro pak pranë mikrofonit të dëgjosh më mirë. Dëgjohet një herë zëri, kaq thot zoti Zera. Se kur je kështu në këto mikrofon. Urime Matilda Quru, suksese dhe dash deputete thot Partia Demokratike Sarandë. Megjithatë unë do doja që t'ju bëja një pyetje paksa. Them vetëm diçka, të lutem dhe ma bë pyetje, se nuk dua të ndërhyj pyetja jote. E keqja që ne kemi të gjithë, për mua si Matild, është të rrezoj me Dirama. Pushteti personal se u bë Matilda, u bë Genti, u bë Bimi apo u bë Gjergji, për mua ka pak vlerë. Sot ne të gjithë bashkë. Jo, unë kam hadhe Lulit për këtë. Me thonë vërtet. Ne kam. Të garantoj që do bëhet këngëtar, po nuk u bë deputet. Kështu që ri i qetë ka siguruar profesionin e asaj. Nuk i heti si duket, kam përshtypjen se muzika do t'i heci më shumë, po për këtë mund të na thot Genti më tepër. Do ta kemi radhës tjetër për zotin Zeraj, në shumë kënaqësi. Patur mik, flasim me kompetenca. Zot Zera do na pi. Së shpejti. Doja që të pyesja një çik ti kandidate femër në listën e Sarandës edhe për ne është kënaqësi që je. Megjithatë, ka disa pjesë lufta e kandidimit, cilat shumë nuk i marrin parasysh, por që besoj që për ty janë problem xhonglimi. Si menaxhon, si mendon se fushata sapo ka filluar, në fakt. Domethënë edhe unë besoj që ti je në fillimet e hartimit edhe të ekipit edhe të programit tënd personal, i cili besoj në këto 50 ditë do të vuaj transformime të mëdha nga dita në ditë dhe nga java në javë. Nga problemi në problem. Sigurisht, të tëra këto pjesë. Do të pyesja si e menaxhon dhe si e xhonglon jetën e familjes. Faleminderit për këtë dhe gjej rastin në fakt të kërkoj falje familjes time. Realisht kanë gati, mos gaboj me ditët 11-12 ditë që i gjej në gjumë, i lë në gjumë. Edhe për këtë është më vështirë për çunin se është shumë i vogël, është vetëm 2 vjeç e gjysmë dhe ai nuk e kupton se çfarë është duke bërë mami, por zgjohet edhe flën me iden mami. Por jam e bindur që si goca që ka patur të njëjtin fat kur u rit se mami shkonte protestave, edhe prapë linte dhe tani më thotë që ndjen shumë mirë, madje se u hodha nga ajo te kjo e gocës tani, po më ka ardhur shumë mirë kur 1-2 protesta në Tiranë ka këmbulur të vi me mua. Edhe pse kanë qenë ditë shkollë, edhe më bindte me atë argumentin e saj, se i thosha që më Jajla, po nuk mund të vish me mua, e para është rrugë gjatë, mami shkon dhe vjen. E dyta je shumë e vogël për protesta shkolla. I thoshte, a shkon atje ti të protestosh për mua? Po, i thosha, po më të mirën tënde për këtë. Duke i argumentuar të gjitha sa mund t'i argumentosh një fëmijë 8 apo 9 vjeç në atë periudhë,
Edhe më thoshte, jo mi do vi vetëm të protestoj për veten time, edhe më të bindte me argumentin dhe Bimi ka qenë prezent kur e ka marrë 2-3 protesta aty me mua ka ardhur. Kështu që jam i bindur që e para që çuni do të arrit. Kemi një angazhim, tani për fjalë që është një angazhim i jashtëzakonshëm. Ka programin tënd të ditës. Ti nuk mundesh dot që të jesh udhëheqëse në programin e ditës në familje. Kam fatin e mirë që ka mamin, që qëndron gjatë gjithë kohës me ta, bashkëshortin që po ashtu mundohet që të jetë sa më afër fëmijëve, timat që po ashtu duke qenë në pension është dhe ai shumë afër tyre, nënën e bashkëshortit që dhe ajo, domethënë unë kam një familje shumë të madhe, fatmirësisht, kam motrën që për fat të keq më ka ikur për fëmijët në Tiranë, po dhe ajo mundohet që pak në fundjavave të vi këtu të më mbështetur përfitimet e familjes patriarkale. Po, jo, shqyqyr zoti, unë kam një familje dhe them me kënaqësinë më të madhe dhe janë ata që kanë qenë shtisa më e madhe që unë mos të iki dhe më kanë rritur me dashuri për Sarandën që unë të qëndroj këtu Bim. Ju që të dy e njihni dhe babin dhe mamin tim dhe dini shumë mirë sa e duan këtë vend. E kanë mundësinë që dhe ne të na shkollonin jashtë. Po, më ktheve pas në nostalgji nga fëmijët e mi, u ktheva unë të fëmijëria ime. Në kohën që unë kam qenë në gjimnaz, ka qenë në mod ditja në Itali, sidomos për juridikun, të shkoja, unë e kisha pasion juridikun, të shkoja në Itali në kohën time, ishte mrekulli do bëheshe. Shkoj në shtëpi plot vetë besim, babi dhe mami dhe i them unë do iki në Itali, se jam një çik tip kështu që i marr vendimet vetë dhe babi me atë qetësinë e vetë dhe me atë gjën që nuk na ka ndaluar kurrë në jetë të bëjmë diçka qoftë edhe po e mendonte ai gabim. Por thoshte, okay, bëhet, dhe pastaj thoshte, unë dija që ishte gabim, po ti më mirë që e provove se mëson nga gabimet e tua. Më thotë, okay, ti mund të shkosh, je e lirë të shkosh, po ta dish që unë këtë vim brapa. Si gjimnaziste që pa prime, po stepa, si që më vjen brapa, i thash, jo me vesta, unë s'kam mundësi të lë gjithë gjërat që kam këtu të vim basta jetas, dhe që më dhe ti t'ikësh në Itali. Ja, ku është Tirana, po do të mësoshta, shkëlqen në Tiranë. E realisht ashtu ndodhi, unë u shkollova në Tiranë dhe u ktheva me bindjen më të madhe që në Sarandë jetohet. Dhe unë ende e kam bindjen, dhe pse Saranda është Sarandës kështu. Në Sarandë jetohet. Mjafton të drejtohet nga njerëzit e duhur, mjafton të qeveriset nga njerëzit e duhur. Saranda është perle Shqipërisë. Saranda ka absolutisht të gjitha mundësi. Edhe më shumë se Tirana, edhe më shumë se çdo vend evropian. Më falë, mua edhe sikur do mos e dija, ma vërteton investitori strategjik të që. Të lutem mos me eksperiment, të lutem, sepse në 12 maj nuk do ekzistojnë. Të lutem. Të lutem. Doja të bëj në fakt një pyetje e cila vjen nga zoti Tanush Çavushi. Nga Partitë e Reja. Po. I cili është edhe ai kandidat në listë fakt. Po bën një pyetje e cila më është bërë dhe mua shpesh. Fakt, po që përgjigjja kërkohet nga ty kësaj radhe. Sonja Qurgu është një figurë e vlerësuar, por partia që ka zgjedhur ka një leadership të vjetëruar dhe vendos në një vështirësi. Unë e falenderoj për komentin kolegun, e quaj koleg sepse jemi të dy kandidat, jemi të dy përballë qytetarëve. E para, unë dal te qytetarët si Matilda Qurgu dhe kërkoj vot për Matilda Qurgu, pa diskutim që Sali Berisha është vlerë në parti. Sali Berisha para 2 vjetëve ka zgjedhur që të qëndroj dhe të pushë Shqipërinë, jo vetëm Partinë Demokratike. Dhe këtë e them me bindje të plotë. Di pse? Sepse Sali Berisha u kërcënua në mënyrën më të keqe për një prind. U kërcënua me fëmijën. Dhe ne jemi që të 3 prind. Dhe të kërcënohesh me fëmijën nëse ke për dhe 0.01% stepesh. Dhe thua, o Zot, tek ai që më dhën më shumë. Sali Berisha nuk e bëri, po Sali Berisha u përball. Sali Berisha qëndroi në arrest shtëpie, ka ende dhëndrin të arrestuar në arrest shtëpie. Ka gjithë ato kusure mbi kuriz, vetëm sepse qëndroi dhe u përball për të dalur drejt Partia Demokratike. Pa diskutim që mosha, përvoja, vitet e qeverisjes kanë konsumin e vet. Ndoshta edhe gabim Sali Berisha, po vjen nga
të gjitha strukturat e Partisë Demokratike nga më e vogla tek më e madhja, njeriu gabon në jetë. Dhe gabimi më i madh i Sali Berishës ishte që e la partinë në duart e gabuar. Po nuk e la Sali Berisha, e zgjedhën demokratët, kështu që unë zoti ta mushi përgjigjem që ne nuk jemi këtu as për Sali Berishën dhe as Sali Berisha vetë nuk është këtu për veten e vet. Se po të ishte për veten e vet, ishte tërhequr, kishte bërë atë që e kërcënuan dhe ishte në rregull. Sali Berisha është këtu për Shqipërinë. Nuk i duhet Sali Berishës mandati deputetit, as i liderit të opozitës. Sali Berishës i duhet lideri kryeministri që të ndryshojë Shqipërinë ta bëjë madhështore, që të kthejë të gjithë emigrantët këtu në Shqipëri, që ta bëjë zonën e Konispolit ashtu si e ka bërë, apo jo. Mbretërinë e agrumeve shqiptare. Ja pse i duhet Sali Berisha dhe ja pse unë jam krenare që jam pjesë e koalicionit për Shqipërinë madhështore. Faleminderit për përgjigjen. Ariana Timurti ka thot suksese thot dhe ju dua 6/6. Edhe unë e dua dhe jam e bindur që po punoj ditë e natë, jo vetëm unë, po gjithë ekipi. Po sikur, meqense sapo folëm për partitë e reja dhe zotin Tanush Qaushi, sikur kjo 6/6 të bëhet duke pasur një mandat partitë të tjera. Çfarë edhe zotin Qaushi edhe antarët e partisë të tij nga Saranda i kishin të ftuar sot, po sot kishin hapje fushate ata. Po, kishin hapje fushate dhe besoj do t'i kemi sa ata kanë dëshirë që të vinë si ekip, pa duket se është një nga strategjitë e tyre që të dalin në ekip dhe mua më pëlqen kjo gjë dhe prandaj jo më kot unë disa herë bëra pyetje, ju më shmangët. Kemi pat kohë të përgjigjesh deri në fund. Jo, për shkak të një përvoje personale në menaxhimin e burimeve njerëzore të partive, kur kam qenë më aktiv i përfshirë në politik, mendoj se është një nga pikat e rëndësishme dhe mendoj kjo është një nga pikat e rëndësishme të Edi Ramës sot. Ne jemi të gjithë bashkë. Pra, jo, nuk më kuptuat. Pra, një nga gjërat që Edi Rama është investuar në gjithë këto vite është pikërisht te ky rrjetëzimi kapilar me gjitha format, duke vajtur deri aty tek blerja atyre që ju tha pak më parë, për të përshkruar Shqipërinë, madje ju shikoni përpjekjet e mëdha që po bën tani dhe për të futur thellë në diasporë. Mos gabosha në fundjavën tjetër do të jetë në Greqi, qoftë në Kret, qoftë në Athinë, dhe janë përpjekje të mëdha për të futur në diasporë. Nga ana tjetër shikojmë që takimet e zotit Berisha janë takime vërtet të konsiderueshme dhe madhështore. Patën ato që ka parë në krahasim, zoti Rama merr administratën me vetë, ikën me autobusa nga Shqipëria atje. Është edhe ky një konstatim. Berisha i gjen qytetarët atje, Është një konstatim, çështja është qytetarët kudo ku janë dhe mblidhen te zoti Berisha, kjo është shpresa më e madhe që ne kemi. Sepse këtu nuk ka ngel më ajo që tham, pjesa më e madhe që kanë emigruar janë njerëz me bindje të themi të djathta, mos themi demokrat, por me bindje të djathta, që nuk e kanë gjetë veten në Shqipëri. Dhe të gjithë këta janë përgjigjur thirrjes. Jo, po çështja është, unë të bëj një dallim midis dy liderëve. Në qenë Sali Berisha në të gjitha herët ka fituar me frym, sepse për shkak të origjinës së partive politike në Shqipëri, unë mendoj që e majta është shumicë në Shqipëri, me thënë të vërtetë, për shkak të origjinës flasim gjithmonë. Edhe besoj këtë ma pranoni sepse dhe kam qenë pjesë dhe vazhdoj të jem pjesë më në qendër tani të të majtës, pra është shumicë në numra dhe gjithmonë po ndon luan me numrat dhe përpiqet me numrat, me rrjetëzimin. Pra përdorimi të gjitha strukturave, të vjetra dhe të reja. Janë ushtarë më të bindur ata, ndërsa kemi çik të më të pavarur, nuk kemi ushtarë partie për mos thënë. Në përgjithësi fitoret të Sali Berishës janë për shkak të karizmës, janë fitoret e një lideri. Dhe meqense ju pak më parë ju referuat gabimeve të Sali Berishës, unë mendoj që gabimi më i madh i Sali Berishës ishte pikërisht ajo që ju e thatë, por nuk e thatë si duhet me emrin e vet. Ju dini që besoj se keni studiuar mjaftueshëm në leadership, meqense po merrem me politikën. Në leadership, faza e fundit e një lideri është succession, i thonë anglisht. Do me thënë pasardhësi. Dakor? Riprodhimi. Dhe unë mendoj se këtu gaboi Sali Berisha. Pra, Sali Berisha ishte momentin në këto 10 vitet e fundit të zgjidhte pasardhësin e duhur. Pra gaboi në zgjedhjen e pasardhësit.
Nuk e zgjodhi Sali Berisha pasardhësi, na zgjodhën demokratët, ne ishim alternativë. Sipas parimeve të leadershipit, çdo lider në çdo lloj sfere dhe fushë të jetës duhet të përgatisë pasardhësin. Dhe mendoj që fatkeqësisht Sali Berisha nuk do ta bëjë, mbase do ta bëni një moshë pak më të thyer këtë gjë. Ka përgjegjësi shumë Po nuk mendon sepse shikojmë në komente, disa shqiptarë mendojnë që Sali Berisha mundet që këtë radhë të kishte zgjedhur një individ tjetër, pra le ta drejtonte Partinë Demokratike, le ta drejtonte fushatën, por për qeverisjen e ardhshme të zgjidhte një individ tjetër. Ju mendoni se mund të ishte kjo një zgjidhje apo mendoni që vetëm Sali Berisha mund ta bëjë drejtimin e qeverisjes? Çdo ide e qytetarëve është e respektuar, sepse secili dhe ne jemi tre këtu dhe nuk jemi në një mendje, jo me qytetarët apo dhe njerëzit të cilët janë të identifikuar me një histori personale ose me një lidhje prejardhjeje, me një ide politike të vetën. Kështu që secili ka të drejtë dhe unë e respektoj gjithmonë dhe mendimin kundra dhe vlerësoj shumë dhe analizën tuaj, dhe ndoshta edhe qëndron ajo që ju thoni. Por Sali Berisha ka treguar që ditë të mirë qeverisi, ditë zhvilloj vendin, dhe Shqipëria është shumë më keq se në 82 që e Sali Berisha. Kështu që Sali Berishës për fat të keq në një moshë ku mund të shijonte një prej vëmbesat pensioni dhe pse është më energjik se sa ne të rinjt, i duhet që ta kthej Shqipërinë si 92 që ka bëj prapë nga fillimi. Dhe kjo nuk mund ta bëjmë, jo se nuk kemi aftësi apo nuk kemi njerëz në parti të rinj që mund ta bëjmë. Po përvoja e tij është e jashtëzakonshme. Dhe një njeri me përvojë, përtej dëshirës dhe çdo gjëje tjetër aftësive që mund të ketë, e ka plus shumë të madh këtë gjë. Dhe besueshmëria që ka zoti Berisha në fjalën që thotë. Nuk ka një premtim elektoral që zoti Berisha ta ketë thënë dhe mos ta ketë mbajtur. Asnjë. Dhe i majti më ekstrem që mund të flasi kundra Sali Berishës, nuk di të thotë një. Nuk di të thotë një premtim të pambajtur të Sali Berishës, i cili mund të bëhej se mund të ketë një premtim që ka kërkuar kohë të madhe për të bërë, ose i kanë sjellë situata të tilla që mos t'i mbaj. Por ai është buri fjalës. Edhe kjo e bën atë që në këtë situatë që është Shqipëria sot, jemi në regjim nga narkoshteti, në regjim nga bandat. Kjo në çdo vend tjetër evropian dorëzoj me revolucion. Ne nuk ja kemi lejuar vetes për të bërë një revolucion në Shqipëri. Jo sepse nuk mund ta bëjmë, se revolucioni bëhet dhe me numra të pakta, por sepse nuk duam të shkaktojmë një plagë të tillë Shqipërisë të turizmit. Po mirë, nuk të vjen zili kur shikon protestat në Greqi edhe për incidente. Po më vjen shumë zili, e di pse sepse apo në Serbi. Po, më vjen shumë zili sepse përgjigjet popullit. Nuk e kuptoj pse i ka vdek popullit nervi i protestës. I protestës, pse pret nga demokrati vetëm, pse pret nga eksponentët. Nuk e kuptoj pse. Energjia elektrike nuk murit vetëm mua që jam demokrate, ju rrit dhe socialistit. Nafta nuk murit vetëm mua. Nafta dhe ti dole në protestë, atë ndrëmje dhe dënesme një pjesë e madhe e protestuesve janë marrë në telefon. Në komisariat. Jo, kanë fjetë në komisariat gjysma prej tyre, të jesh i bindur ja marr gjithë natën me ta. Madje gjysma prej tyre ishin peshkatarë që u vinte në palës, një që nuk nxirrnin fitim, po nuk merrnin dot as naftën, më se e barazuan sot ku më fute prap tani. Naftën e jahteve e marrin pa të vështirë. Vazhdon e japin akoma. Vazhdon. Vazhdon. Se është duke menduar zoti Bajrami për një jahtë edhe. Po, mund ta marri. Mund ta marri. Mund ta marri. Ndërsa Peshkarexha e merr me TVSH, paguan dogan, paguan për gjitha ato gjërat në radhë që mos ta zgjasim shumë tani. Ndërsa jati nuk paguan asnjë gjë. Dhe të gjithë peshkatarët e shkret duke ndier në kuris dolën në protestë. Dhe fjetën, mirë që nuk ul nafta. Mirë që fjetën komisariat. Po humbën dhe ditën e punës, nuk quan për të ngrënë fëmijëve aty nën. Kështu që ja si ka vdek nervi në Shqipëri dhe mua për këtë më vjen shumë keq. Iku kjo. Vend të administrata. Në administratë, gjysma prej tyre janë militantë
që kanë frikë të Jo flasin. gjysma, të gjithë. Po flasin, le të themi gjysmën, le të jemi pak më optimist për qytetarin që e di shumë mirë që ka vetë militant. Por ne le të jemi, unë jam nga natyra optimiste dhe nuk flas gjithmonë me gjën e errët, po e vu tregoj dhe atë gjën pozitive se ka nevojë për shpresë ky vend. Po e nxjim në 100% siç e ka nxjerrë Edi Rama, nuk ka për të zbardhur këtu. Por pas çdo nate ka ditë, ka ditë të re. Për sa i përket cave që kanë errësirë, banorët në Bosh, në Qazim Pali kanë protestuar sot. Me pretendimin që po viden pronë. Çfarë me pretendimin, mo kanë të drejtat apo viden pronat aty. Po të them Kishin edhe diçka tjetër ata sot. Me sa pash nuk ishte drita, sot në Bosh Qazim Pal, ja se. dhe ishte edhe rruga, ajo rruga Po. në buzë të plazhit, që ndan fshatin Boshi, ose Qazim Pal. Pa që ndan fshatin me plazhin, dhe ajo po e rregullojnë me mjetet e veta. Pa diskutim që po, sepse nuk mund të bëjnë tender në kohë fushate o Gjergj. Jo se nuk duan për qytetarët, por nuk mund të bëjnë tender në kohë fushate. I kanë vjetë gjitha, më kanë bërë tender për çdo gjë. Tani e vetë një gjë që kishte është të na marrin prona. Çfarë prona? Po flasin për toka kështu, ullishte dhe gurore dhe këto, ato i marrin. Unë po të them shpirtën. Investitori strategjik sot të merr shtëpinë. Të thotë do bëj investim strategjik për zonën dhe shtëpia jote më prish investimin mua dil për jashta. Ke një njeri më. E kupton ku kemi arritur? Ai ka dalë për te që s'ka pikën e programit, po ka dalë në 2025 dhe premton mandatin e 4-24 rruj. Kulmi kush e dëgjon? Fikin drejtat, o zoti man, base nuk na ekin se në një 2 mbledhje na kanë ikë drejt. Sot nuk ikin sepse sot e kemi Po, këtë. është këtu sot, po, e drejt. Edhe urojmë që më vën kuadrat regjia, urojmë që mund ta shikojë zoti kryeministër. Po, uroj shumë dhe o, se i bëm në goxha thirrje. Edhe mbase mund të vinë një propozim në natën. Mund të vinë një propozim. Mua? Po pse jo? Po se për të sa në vlorë bën propozim, pse mos bëj vlorë? Te mua e kanë bërë propozime. Nuk e gjithë për të as për të shirë as për të blerë. Nuk ka shanse të afro. Din mirë ata ku kërkoj, ku blej, se për të shitur nuk shesin gjë, shesin vetëm gjërat tona. E din shumë mirë ata që nuk kanë hapësirë. Unë ju a thash edhe më parë dhe nuk dua të përsëritem, se më duket sikur bëhem shumë e bezdisshme kur përsëritem. Unë nuk jam këtu për të blerë. Nuk shita. Unë e kam jetesën time shqyr zoti për fatin tim të mirë, shumë të mirë. Dhe nuk mendoj për veten time. I kam dhe mundësi që mund të iki ashtu, a thash dhe historinë. Po unë kam si të jetoj këtu, ta bëj jetën këtu dhe kur jet nga një familje shumë e ndershme, që çdo gjë e ka bërë me gjakë. Nuk shitesh dhe nuk Atëherë, meqense ju folët pak më parë për fjalën e mbajtur nga zoti Berisha, meqense ju jeni në listë dhe me shpresë votohesh edhe në datën 12 maj do të kesh marrë mandatin. Të paktën me vot, pastaj do formalizohesh shpejt, nuk vonon formalizimi. Tani gjatë fushatës, por edhe më pas, me mandat, çfarë do t'i kërkonit konkretisht zotit Berisha dhe qeverisë së re të koalicionit nëse fitohet? Për Sarandën gjithmonë. Gjithmonë për Sarandën. E para pike e programit që vlen shumë për Sarandën është që të gjithë emigrantët 5 vitet e para do kenë 0 taksa. Pra është një alternativë shumë e mirë që të votojnë nga emigrantët nga qytetarët sepse do kthehen këtu, do hapin bizneset e tyre dhe do kenë Të kujtoj që në qeverisjen e dytë të zotit Berisha 2005-2013 ka pasur një skem, një plan veprimi për integrimin e shqiptarëve që jetonin jashtë. Po, dhe e kanë bërë në një fazë të shqiptarëve. Pra, çështja është se si do kompletuar ajo skem që të kthehet në diçka të qenësishme dhe të realizueshme. Me mundësi që do të jepen emigrantëve pra me jetesë më të lehtë që do të bëhet Shqipërisë. E dyta pikë që unë do përmendja fort është rrëzimi i investitorëve strategjik që për Sarandën është emergjente të ndodhë, që mos të bëhen investime strategjike në Sarandë, siç po bëhet në Manastir. Fatkeqësisht Manastiri nuk e harritën. Manastiri të dhëmë në shpirt kur kalon aty. Vërtet të dhëmë në shpirt. Në ato kutiçkat, interesant. Nuk e di, domethënë aty të rritë sa po zgjerua zona. Po, më shumë zonë. Po, patjetër. Edhe
Atë që një pjesë e madhe e Sarandhyve nuk e din, sepse nuk kanë qenë tifozat e kësaj gjëje. Rruga e aksesit për të futur në atë pjesë të Kodrës që është që nga manastiri dhe deri në Berdenesh, rruga e aksesit ishte në manastir. Dhe kalonte pikërisht atje ku është sot fshati turistik. Fshati turistik e ka zënë rrugën e aksesit dhe ka zënë edhe gjithë aksesin për të gjithë atë Kodrën, domethënë që shkon Padyshim. nga Aksamili deri në Berdenesh. Në që se ndonjëri do donte që të shkonte të bënte plazh, të bënte hiking apo çfarë do lloj aktiviteti në të gjitha atë Kodrën e madhe. Që të shikonte Që Kodrën. është gjigante, ëh? Sipërfaqja. Edhe Bregdeti, linja e Bregdetit, domethënë është e gjitha inaksesible, e gjitha e pamundur. Sot, ka qenë dhe një gurore atje, e cila edhe ajo është e pa aksesueshme në këto momente tani. Problemi është që romantikët si punoi ju e zoti Bajrami që mendoni për hiking, për surfing dhe plazh, janë të pakët. Nësa shikojmë që nga Çuka e deri në Butrin, më shumë janë njerëzit pragmatistë. Mire unë gasem shumë me juve me të djathtët, gasem shumë. Me shumë të djathtë tuaj, që i keni bërë pronar, që kanë qeverisur, edhe që janë bashkëpunëtor. Më pëlqejnë shumë. Gasem shumë me juve. Por ti e Gasem. pak ke të drejtin që të gacesh, më Kemi një majtë i konvertuar, Është e vërtet kjo që thot dhe pse ne na dëm në shpirt. Është e vërtet kjo që thot ne na dëm në shpirt për ato interesat personale. Nuk shikojmë për te i vetes. Kjo është e keqja e shqiptarëve sot, momentalisht, sepse nuk shikojmë për te i vetes. Pse? Jo, Matilda, duhet edhe reflektuar një çik te kjo pjesa që thot Gjergji. Një pjesë e madhe e atyre që votojnë. Tani, janë njerëz të cilët kanë rezerva në lidhje me politikat që janë ndjekur, në lidhje me këto prioritete që janë dhënë njerëzve her pas here. Edhe Partia Demokratike në një farë mënyre pa duke në përkëmbur memorien ndoshta, nuk e di sepse eksaktësisht cila kanë qenë, por ka favorizuar edhe njerëz si sot i ka Ose përballë. Partia Demokratike i ka dhënë akses dhe mundësi kujtdobi në të zhvillohet. Këtë doja që të dilja, edhe kjo gjëja duhet pasur parasysh. Shteti është i gjithëve. Shteti nuk është një partie, dhe nuk është i mbështetësave të një partie. Se që unë do doja të moshoja kësaj gjë. Është një vlerë që demokracia të jetë e tillë, që jo të ketë një emër të tillë. Demokracia luftohet më vonë që të ketë këtë vlerë, të gjithë të kenë mundësi. Kam përshtypjen se para ligjit edhe para shtetit nuk duhet të ketë demokratë socialiste. Po duhet të ketë individ që kanë mundësi të barabarta për të zhvilluar idetë e tyre, bizneset e tyre, apo edhe punësimin që kërkojnë të vetë. Unë i qëndroj kësa. Dhe kjo që Partia Demokratike e ka bërë në fakt dhe edhe pse mua më dhëm në shpirt për demokratët e betuar deri dje apo deri pardje dhe sot kanë kaluar në krahun kundër për interes personal apo të kapur apo prej santazhit, më vjen mirë që Partia Demokratike u ka dhënë mundësinë dhe të majtëve të zhvillohen. Ndërkohë që këto vitet e fundit më thuaj një të djathtë që ka mund të mbijetoj sa bizneset e djathta ke të mbyllura, sepse nuk të lën gjobvënësit, nuk të lë shteti, sepse nuk të lën bandat. Subvencionin në bujqësi. Ja, subvencionin në bujqësi. A miret me listë partia. Zona e bujqësis, zona e konisportit. Po, të bjë telefonin në apo? Po, është ka dashamir samë, që na kujtojnë edhe në po. Po, zona e konisportit kujtoj një çik, domethënë se si kanë qenë subvencionet të majtë dhe të tjerë kanë përfituar. Ata quash faj? Absolutisht. Apo ata quash vlerë? Vlerë, është vlerë. Apo jo, është vlerë. Është vlerë, nuk mund të përfitoj vetëm i djati. Do me thënë, kriteri për të fituar nuk do të thotë të kesh tester partie. Për mua është absolutisht se ka njerëz që janë apolitik, nuk besojnë në politik, nuk kanë votuar kur, janë ajo pjesa gri që ne i quajmë gjithmonë, do të thotë që ata s'kan mundësi të ecin para,
është jashtëzakonisht e gabuar. Ne po flasim për demokraci, ne po flasim për mundësi jetese. Unë nuk them që pas 12 majit nuk do jetoj socialistët në Shqipëri, unë nuk po them ktheuni demokrat që të ikin socialistët. Unë po them të kemi mundësi të barabarta, si unë, si kolegët e mi që besojnë tek Partia Socialiste, si kolegët e mi që nuk besojnë në asnjë parti, si kolegët e mi që vinë nga një besim i një partie tjetër, apo pa besim fare. Ne nuk themi të ndarme për katësi fetare, krajinore, monetare që ke lek do hecësh, s'ke lek s'do kesh as të hash. Ne po kemi barazi. Ndërsa zoti Boxho të uron suksese, zoti Çavushi, Danush Çavushi, se ai i cili e shijoi Po, nuk të vi, po. Do vjen shumë mirë që Saranda ka emisione të tilla dhe kjo na bën edhe neve qefin. Dhe ka dhe debate diskutime. Këtu ja kaloni dhe Tiranës sot një pyetje tjetër. Çfarë ka parashikuar programi i PD-s për heqjen e termit çamëri nga historia e Shqipërisë? A është e drejtë? Atëherë, pyetje interesante. Ton ka një pjesë të konsiderueshme nga debate, çamëria. Kështu nuk Ka problem, ne do ta vazhdojmë dhe do të diskutim. A ka mundësi të mundoj që megjithëse ka një komunitet të madh nga çamëria, ky komunitet nuk ka përfaqësim dot? Çfarë mendoni? Mirë, meqense jemi në 20 minutën e fundit, unë nuk e prisja, jam befasor sinqerisht, domethënë të kesh vetëm një të ftuar në studio dhe të rish 2 orë, edhe më duket se do kalojmë 2 orëshin. Kjo nuk ka bërë një vaki, tamam e kam të mbarë. Le të japim mundësinë regjist të na japi një pauzë me reklama përsëri dhe pastaj një herë kandidatja zonja Qurku të kthej përgjigje për pyetjen e zotit Tanush Çavushi dhe minutazhin e fundit pastaj me gjëra më të ngrohta, më miqësore për te politikës pastaj. Imagjinoni një botë ku secili prej jush ka përkujdesjen mjekësore më të mirë. Jemi me ju që në hapat e parë. Ju qëndrojmë pranë me profesionalizëm dhe përkushtim. Aplikojmë idet dhe teknologjit më të avancuara për t'ju ofruar një trajtim të saktë dhe të personalizuar, sepse secili prej jush është unik. Ky është premtimi ynë. Të kujdesemi për këtë brez dhe ata që do të vinë. Intermedica. Life needs care.
Pra njoftim nga regjia i dashur koleg që u rikthyem në minutat e fundit të emisionit, por pyetjen e kandidatit tjetër do ta shpëtojmë patjetër. Ka diskutim që unë do t'i kthej përgjigje dhe do ta filloja nga termi i çamërisë. Unë nuk dua të futem fare në këto terma, për mua janë gjithë shqiptarë. Ne kemi një bashkëjetesë shumë të mirë, krajinore, fetare, që e kanë respektuar të gjitha partitë politike, e respektojnë vetë. Ne kemi miq familjar që i përkasin një krajinë apo një tjetër, kështu që më duket fare e pavend ta përmendim dhe nuk ka fare. Edhe pse unë mendoj që kjo çështje ka qenë pjesë e diskutimeve edhe në Parlamentin e Shqipërisë, mendoj që ka kaluar një rezolut për çështjen çame. Pa diskutim, por është një çështje që do marrë edhe një emisión tjetër, po t'i futemi në themel edhe në që, dhe sa për sa i përket kandidatit, ne në listën tonë kemi një kandidat shumë të nderuar, notar, që është zoti Skënder Muço. Që besoj do ta kemi në një nga emisionet e radhës. Kemi komuniteti i Çamërit, po për mua është qytetar Sarandiot, familjar dhe biznesmen i nderuar. Këto gjëra, jemi një çik realistë, se këto komunitetet tani e quajt edhe ti në një moment vetëm piluriot e mua, po Mirë, unë e thash në kuadrin e lokalimit. Bab gjyshi ka lidhur. Babi po ashtu e gjithë në tjerët me radhë. Kështu që kjo puna e sa e ke vetëm pilur ti? Unë më vjen keq ta them, po për herë të parë në pilur ka vetë në 2017, kur ishte shtruar rruga që bëra atraksion turistik piluri, ndërsa për Morsinë thash që jam rritur aty edhe kështu që jemi një çik realist në këtë pjesë, po Me i tato, që t'jemi, duhet t'jemi realist. Sa duhet kishte përfaqësuesit e. Nuk e di se sa kemi lexuar historinë e Bashkimit Evropian dhe programet e Bashkimit Evropian. Me thënë të vërtetën, me aq sa kam lexuar dhe kam dieni, edhe Bashkimi Evropian i kushtoi një rësi shumë të madhe financimit të projekteve që, si të thuash, mbrojnë vlerat të kulturave të ndryshme. Është një nga programet më të rëndësishëm. Pra, sepse brenda Bashkimit Evropian nuk mund të humben vlerat e shqiptarëve që janë, le themi, pjesë ose rumunëve apo çekëve apo polakëve. Pra, e dyta. Nuk e parë në mendjen time tani, ndonjë çantë të shkojë në parlament me futane. Jo, tjetër që do të them, me polifoni. E dyta. Pa dyshim që Po fol me krajinore. Na do ta mbyll. Tradita pa dyshim. Do ta mbyll sepse i përkas një treve që është kjo, le themi, përplasje e panevojshme, do të thosha, kur janë të gjitha shanset që të gjejnë gjërat e përbashkëta të cilat mund të ndihmojnë të dyja ose të trija ose të gjitha komunitetet të cilat bashkëjetojnë. Pra, është vlerë e shtuar padyshim që të gjitha komunitetet kanë shoqatat, organizimet e tyre, të cilat padyshim promovojnë kulturën, zakonet, traditat. Në anën tjetër, që të jemi realist, ekziston një çështje çame, e cila është një çështje që ka të bëjë me prona, shpërngulje e tjera, të cilat janë çështjet që kërkojnë jo vetëm një vullnet politik nga të gjitha palët, por kërkojnë edhe ndjekje ligjore, mbase edhe ndërkombëtare. Për të zgjidhjen e problematikave që shoqërojnë në çdo individ. Problematika nuk ka vetëm një krahin, kanë shumë krahina. Problematika është një lloj si kanë qytetarët, nuk kanë vetëm demokratët, kanë dhe socialistët, kanë edhe këta të qendrës, kanë, kështu që problematika është ai të ulemi, të gjejmë zgjidhje më të mirë të mundshme. Por unë nuk pranoj krajinizmat. Pse? Sepse unë kam për shumë punatin tim me kam nga ajo zonë. Po ne jemi të krishterë. Pra bashkëjetojmë me njëri tjetrin. Festojmë festat e përbashkët të veçantë. I shoq është lab krajinore, e quajta kështu. Pra, në familjen time unë kam të gjitha. Dhe bashkëjetojmë shumë mirë, madje jemi shumë të lumtur, familja patriarkale që ta bimi, ne mblidhemi të gjithë rreth mamit dhe babit, dhe jemi shumë të lumtur dhe nuk ka se ti unë ta ndaj fëmijën tim që ti je i krishter, apo je bektashi nga
besimi tim shoqi, apo jem musliman. Pra ne bashkëjetojmë, ne jemi shqiptar, ne jemi gjithë bashkë. Kështu që për këtë unë them që nuk ja vlen të diskutohet fare, realisht. Ne jemi shqiptarët, duhet të kërkojmë shqiptarët, edhe shqiptarët nga luri jashtë kufive, ne duhet të kërkojmë shqiptarët. Është një lloj me Kosovën, ne nuk themi janë kosovarë, ne themi janë shqiptarë dhe themi me bindje, e themi me zemër, apo jo? Janë shqiptarë ata, edhe pse janë një shtet tjetër. Ata janë shqiptarë, janë vëllezërtar. Kështu që kështu është edhe ajo pyetje që do duhet të zhvillohet shumë dhe kërkoj ndjes që e pata kaq pak, po është shumë e gjerë, ka shumë dhimbje. Ka shumë histori, shumë problematika, duhet marrë edhe për te Shqipërisë si çështje e vërteta. Prandaj them që brenda Shqipërisë nuk duhet të jetoj kjo gjë, se ndonjëherë dhe e keq përdorin këtë. Dalin me atë logon e madhe të kësaj gjëse dhe e trumbentojnë sikur po vdesin për ta bërë atë gjë, po në të vërtetë nuk bëjnë asgjë, kanë vetëm llafe. Prandaj them që ne duhet të jetojmë të qetë me shqiptarin. Ne duhet të luftojmë për Shqipërinë, prandaj dhe ne sloganin e kemi Shqipëria madhështore. I përmbledhim të gjitha këto. Si të jetojmë të qetë. Të jetojmë të qetë në Shqipërinë madhështore, jo se të jemi të qetë, pra të kemi një qetësi se realisht. Pra ajo Shqipëria madhështore, nëse nuk u përkthye në një Shqipëri që jetohet. Po pa diskutim, unë e thash në fillim të gjës që mos të rikthehemi prapë që ne duhet të jetojmë në Shqipëri të kemi mundësi të barabarta, të majtë, të gjatë të qendrës pa besime. Që ti shtojmë jetës vite dhe jo viteve jetë. Shumë e bukur. Pra, nga muri një ndjekësi, edhe për hir të kolegut Bajrami, po sjell një poezi të Octavian Paler, gazetar, shkrimtar dhe politikan rumun. Meqense zoti Bajrami ka mbaruar shkollën në Rumani, më duk shumë interesante dhe kënaqësi të dëgjoj. Me që janë dhe minutat e fundit për ta mbyllur me diçka njerëzore. Pra, jemi detyruar të flasim për politikën, për një seri kandidate, por jam i sigurt që ju do t'i sillni politikës atë njerëzore. Pa diskutim që po unë atë synoj. Pra, Unë Matilda. E them me plot bindje. Shqiptaren që do vendin, nënën që do fëmijën në Shqipëri, që të prosperojnë në Shqipëri, bashorten, familjaren, shoqen, bashkëqytetaren. Pra, më lejoni ta lexoj, nuk e kam në rumanisht, nëse do përkthej në rumanisht. Unë e kam të përkthyer në shqip nga Eda me Repeza, ti me ty mosim shumë, po aq shpejzoni. Jeshim pak, vozitim shpejt, nxehemi fort, flem vonë, të lodhur zgjohemi, fare pak lexojmë. Televizor shumë shikojmë e lutemi sa pak. Pasurit shumë fishuam, e vlerat rëzuam, flasim shumë, rrallë dashurojmë, peshurrejmë, mësuam si të ekzistojmë, por jo si të jetojmë. I shtuam jetës vite, jo viteve jetë. Bukur. Dhe shumë aktuale dhe shumë do me thënë se ishte kam përshtypjen se s'dua të shtoj asnjë gjë më tepër. Shpresoj që prezenca e atij sot këtu nuk do të rëndoj natën e qytetarëve me këtë poezi, por dhe me këtë njerëzojnë që sollëm në këtë emision, bashkëqytetarëve tanë kudo që janë, jo vetëm në Sarandë dhe rrethinat e saj, në Shqipëri, por në mbar botën. Po të mirë. Tu kemi krijuar disa momente që ndam gjëra së bashku. Dhe ne do të vazhdojmë të ndajmë gjëra së bashku në këtë sipërmarrje intelektuale, unë dhe snajperi tjetër i emisionit zoti Bajrami. Na vjen shumë keq që të dashur qytetar, por jemi të detyruar nga zhvillimet që të sjellim në çdo të diel, por ka shumë mundësi nga kërkesat e shumta dhe nga listat e mëdha. Drejta e votimit do të jetë një çarçafi madh, por të paktën ndyshe nga radhët e tjera nuk do të kemi numra, por do të kemi njerëz, do të kemi kandidat me programe, me karaktere, personazhe që i njohim por edhe që si i njohim. Mirë kemi disa kandidatë që kandidojnë kësaj radhe, është kënaqësi që kemi edhe unë jam i bindur që e kam shpresën që Saranda do ketë përfaqësuesit e saj në parlament si nga e djatha dhe nga e majta. Unë do doja që Saranda të kishte përfaqësuesit e saj në parlament, që zëri i këtij qyteti të t'i gjë.
Shumë e drejtë. Është kënaqësi pra për ne që sot patëm një kandidate për deputete në studion ton. Prandaj të dashur ndjekës, duke falënderuar që na ndoqët në këto afërsisht 2 orë të këtij emisioni, nuk e prisim që të zgjasim kaq shumë, por me sa e pat përveç politikës, njerëzorja, familjarja, qytetarja u bë pjesë e kësaj tryeze dhe kështu do të vazhdoj të jetë. Dhe meqense kemi një të ftuar, një kandidate për deputete, sot duke parë nga Kamera Qendrore, ja japim fjalës kandidates për t'ju përshëndetur dhe për t'ju thënë natën e mirë. Nga unë shihemi në një nga ditët e javës së ardhshme, qofte hënë, qofte marr, qofte diel, ne do të jemi këtu bashkë me ju. Falenderoj shumë Gjergji, faleminderit Dini, ishte shumë kënaqësi që isha sot me syçe dhe nuk e ndjeva fare këtë biorashin se si kaloi. Faleminderit që më dhat mundësi të kem kontaktin me qytetarin. Unë i uroj qytetarëve shëndet në radhë të parë, që është i domosdoshëm, dhe uroj që të kenë kujtes. Në 11 maj të votojnë me zemër dhe me mendje. Faleminderit dhe natën e mirë. Sigla mbylljes.